Mirëmbrëma të nderuar miq, takohemi në Euronews Albania. Fillon një tjetër javë, ajo e ditës dhe ndeshjes së fundit të kombëtarës tonë në UEFA Nations League. Kemi ende shanse për të marrë vendin e parë në grup. Ndërkohë që sot janë mbyllur ndeshjet e ditës së parafundit. Kosova ka dalë me një fitore nga kjo fushatë eliminatore, por është ende në pritje të vendimit të UEFA-s për atë çka ndodhi në Rumani. Këto dhe të tjera më njëherë pas siglës. Janë realizuar 26 gola në 9 ndeshjet e parafundit të UEFA Nations League, ndërkohë që nesër do të mbyllet edhe faza e grupeve. Në edicionin e 4 të këtij kompeticioni që ka parë fitues Portugalinë, Spanjën dhe Francën në 3 edicionet e shkuara. Ka një ndryshim në format, janë 8 skuadra të cilat do të luajnë në çerekfinale, gjysmëfinale dhe pastaj do të përcaktohet skuadra fituese, në ndryshim nga 3 sezonet e kaluara ku kompeticionin e diskutonin dhe fitonin vetëm 4 skuadrat e para në Ligën A. Megjithatë, le të ndjekim rezultatet që ka prodhuar mbrëmja e sotme, ku sigurisht ajo që na intereson më shumë është fitoria e Kosovës, e cila nuk u prek as pak, nuk u ndikua as pak në ndeshjen e sotme nga ajo çka ndodhi me Rumaninë apo dhe nga ajo çka do të ndodhë, çka do të jetë pasojë pas vendimit të UEFA-s. Kështu në ndeshjet e sotme kemi patur 3 kartona të kuq në sfidën me Serbisë dhe Danimarkës që përfundoi 0-0, ndërkohë një karton i kuq në sfidën mes Kosovës dhe Lituanisë, autori i golit Jashari në fundin e pjesës parë, është ndëshkuar me kartonin e kuq. Rumania ka mundur Kipron 4-1, fitoi 2-0 edhe pjesën e parë, Kipro e mbylli në inferioritet, ndërkohë për të kaluar tek takimet që nuk patën asnjë lojtar të përjashtuar, Kroaci Portugali 1-1, kujtojmë që Portugalia është kualifikuar për mutej, pra do të vazhdoj rrugën për të diskutuar fitoren e këtij kompeticioni. Polonia u mund nga Skocia 1-2 dhe pjesën e parë Skocia fitoi 0-1. Spanja mundi vetëm në fund skuadrën e Zvicrës 3-2 deri në minutat e fundit të kohës rregull, ndeshja ishte në rezultat të barabartë 2-2. Bullgaria barazoi 1-1 me Bielorusin pasi fitoi pjesën e parë 1-0. Luksemburgu barazoi 2-2 me Irlandën e Veriut pasi humbi pjesën e parë 0-1. Ndërkohë Liechtensteini fitoi pjesën e parë 1-0 dhe humbi krejt ndeshjen 1-3 me skuadrën e San Marinos. Pra, ishin këto rezultatet e kësaj mbrëmje, ku sigurisht ajo që bie në sy dhe që na intereson më shumë, na gëzon më shumë është fitoria e Kosovës ndaj skuadrës së Lituanisë. Do të shohim dy ndeshjet e kombëtarës tonë, të cilat do të luhen nesër, pra kuqezinjt janë nesër në fushën e lojës dhe jo vetëm të mëdhenjt, të cilët dihen që do të zbresin në fushën e lojës, por janë edhe skuadrat e moshave. Grafika në vijim do të na tregojë se kush janë dy skuadrat të cilat do të zbresin ditën e nesërme në fushën e lojës, sigurisht skuadra e Silvinius, të cilën e presim me interes për atë çka do të provojë të bëjë ndaj skuadrës së Ukrainës. Kemi ende shanse pas atij barazimi me skuadrën e Çekisë në shtëpi pak ditë më përpara, presim Ukrainën ditën e nesërme dhe pikërisht për këtë ndeshje ka dalë Silvinho dhe Ismaili për para medias, trajneri dhe qendërmbrojtësi. Të shohim pra se çfarë ka thënë Silvinho në një deklaratë të përmbledhur. Në përgjithësi, të gjithë trajnerët e përgatisin ndeshjen për ta fituar. Nuk futet njeri për barazim apo humbje. Kemi një avantazh që luajmë në shtëpi, por futbolli është i tillë. Nëse nuk pëson, do të kesh më shumë mundësi për të shënuar dhe për të fituar. Jemi përgatitur mirë, kemi publikun që na mbështet dhe do të luajmë për të marrë rezultat pozitiv, ka thënë në pjesën e parë të konferencës për shtyp trajneri brazilian, i cili nesër do të mbyllë një tjetër vit të suksesshëm në krye të kuqezinjve për të filluar vitin e fundit, të paktën sipas kontratës aktuale, gjatë dimrit, gjatë javëve të para të vitit të ardhshëm, dhe kujtojmë që kontrata e Silvinhos përfundon pikërisht në 10 orë të vitit të ardhshëm. Në pjesën e dytë të konferencës për shtyp, ky është grupi i vetëm në Nations League ku çdo gjë mund të ndodhë dhe çdo gjë është e hapur. Të katër ekipet kanë qenë pjesë e Euro 2024, kanë lojtarë të fortë individualisht. Ukraina është ekipi fort, ka cilësi individuale shumë të larta. Me gjithë respektin për ekipin e Ukrainës, ne kemi përgatitur ndeshjen për ta fituar.
Ndërkohë të shohim në grafikën në vazhdim se çfarë ka thënë Ardian Ismaili, një nga pikat më të rëndësishme në këtë fushatë eliminatore ku nuk kemi patur për asnjë moment kapitenin e dëmtuar Berat Gjimshiti, por edhe ndaj Çekis, Ardian Ismaili u shfaq vërtet protagonist. Fortesa e Albania është ajo ku kemi pësuar vetëm një gol e një humbje në dy vitet e fundit. Ajo ndaj Gjorgjis. Avantazhi tifozëve është jashtëzakonisht i madh, pat edhe vetë të shtunën se çfarë përkraje kemi pasur. Jam i sigurt që do të kemi nesër edhe mbështetjen më të madhe dhe shpresoj që ti kënaqem me një fitore tifozët tan, ka deklaruar për mediat Ardian Ismaili, i cili vazhdon: "E dim që tani është më vështirë për vendin e parë, varet edhe nga rezultati i Çekis. Futemi në fush vetëm për fitore, rrugë tjetër nuk ka. Uroj të kemi fat dhe ta mbyllim në krye. Në ndeshjet e fundit kemi bërë mirë, jashtëzakonisht mirë në mbrojtje. Do të analizojmë të gjithë skuadrën e Ukrainës dhe shpresojmë të bëjmë më të mirën." Ndërkohë që do të shohim në grafikën në vazhdim se përveç kuqezinjve do të kemi edhe një nga skuadrat e moshave që do të zbresë nesër në fushën e lojës dhe do të jetë një ditë e tëra e kuqezinjve, pra të ata të moshave, por edhe ekipi i parë. Kështu në orë 20:45 në Albania do të luhet Shqipëri-Ukrainë fundit për këtë fushatë eliminatore të Nations League në edicionin e 4. Ndërkohë Shqipëri-Irlandë e Veriut do të luhet në orën 15 në Elbasan Arena, është ndeshje eliminatore për kampionatin evropian të 19 vjeçarëve. Dhe ndërkohë do të shohim se kush janë shënuesit më të mirë në historinë e UEFA Nations League, sepse kemi një shqiptar aty, nga Shqipëria apo nga Kosova, kuqezia apo Dardan, pak rëndësika. Rëndësika që është shqiptar dhe ai është Vedat Muriqi, i cili ka realizuar 10 gola në 16 ndeshje në historinë e UEFA Nations League. Shënuesi më i mirë, të paktën deri sot, është Erling Haaland me 19 gola në 16 ndeshje. Mitrovic ka shënuar 15 gola në 18 ndeshje për përfaqësuesen e Serbisë, 12 gola në 16 ndeshje ka realizuar Cristiano Ronaldo, 10 gola në 8 ndeshje ka realizuar Romelu Lukaku dhe po 10 gola ka realizuar edhe Vedat Muriqi. Do të shohim se cilat janë shtetet që kombëtaren ua besojnë më shumë kampionateve vendase krahasuar me shtetet që kombëtaren ua besojnë kampionateve të huaja, pra lojtarëve që luajnë larg kampionatit të tyre. Dhe për këtë klasifikim që shohim në këtë moment, janë marrë parasysh 40 kombëtarët më të mira sipas klasifikimit të FIFA-s. Kështu skuadrat që i besojnë më shumë kampionatit vendas janë Argentina, e cila ka 100% lojtarë nga kampionati. Argentina është një skuadër, pra janë të vendosura në këtë mënyrë që i beson më shumë lojtarëve që vinë nga jashtë, pra jo kampionatit të saj. 100% kombëtarë Argentinës luan jashtë Argentinës. Danimarka gjithashtu 100%. Bregu i Fildisht 100%. Irlanda e Veriut dhe Kameruni kanë të gjithë lojtarët që luan jashtë kampionatit të tyre. Algjeria në vendin e 6, 96.2% e lojtarëve të saj luajnë jashtë Algjerisë. Nigeria 95.7% të skuadrës e ka jashtë vendit dhe Uruguay 92.6%. Ndërkohë skuadrat që i besojnë më shumë kampionatit vendas, Anglia 84.6% të lojtarëve të saj e ka në ishull, Gjermania 81.8% në Bundesliga, Italia 78.3% të lojtarëve i merr nga Serie A, Meksika gjithashtu i merr nga kampionati i saj 70.4% të lojtarëve, në Ukrainë janë 62.5% të lojtarëve nga kampionati vendas, Spanja ka 61.5% të lojtarëve nga kampionati vendas, Turqia 57.1% dhe Greqia 42.3%. Do të shohim në këto momente se çfarë ndodh në basketbollin vendas, do të largohemi nga futbolli për momentin, do të kthehemi në sportin vendas. Në kampionatin tonë kombëtar të basketbollit është luajtur java e 6 për meshkuj dhe për femra dhe rezultatet e arritura janë: në Superligën e meshkujve Teuta 92, Vllaznia 86, Beslidhja 87, Apolonia 83, 77, 64 ka fituar Kamza ndaj skuadrës së Tiranës. Ndërkohë në kategorinë e parë për meshkuj, Skënderbeu ka fituar 92 me 77 përballë Pogradecit, Elbasani 123-90 përballë Fieri Basket dhe Partizani ka mundur Flamurtarin 81-53. Në kategorinë e parë për femra, Partizani ka mundur Vllaznin 76 me 66, Studenti është mundur në shtëpi nga Flamurtari 41 me 75 dhe Teuta ka mundur skuadrën e Elbasanit 86 me 66. Pra skuadra e flamurtarit për femra ishte e vetmja në këtë javë që fitoi në transfer, ndërkohë që të gjitha takimet e tjera janë fituar nga skuadrat vendase. Ndërkohë që edhe në voleybollin shqiptar ka patur zhvillime, Federata Shqiptare e Voleybollit ka marrë pjesë në kongresin e 39 botëror të Federatës
botërore të volejbollit, aty ku janë zhvilluar edhe zgjedhjet e reja, por ndërkohë në këtë kongres është shënuar edhe 75 vjetori i marrëdhënieve të Federatës Shqiptare të Volejbollit me Federatën Ndërkombëtare të Volejbollit dhe presidentin në largim i ka dhënë një plakat mirënjohje presidentit të Federatës Shqiptare të Volejbollit, Erli Pullumbit, i cili ka qenë i pranishëm në zhvillimet e këtij kongresi. Do të kthehemi edhe një herë në sportin nga vendi, nga bota më sakt, ndjes dhe do të flasim për një lojtar i cili vetëm tek Barcelona mund të themi i ka realizuar pritshmërit, i ka gëzuar të gjithë tifozët e tij, sepse tek Paris Saint-Germain apo edhe tek Brazili ka bërë vërtet shumë pak. Tek Brazili për më tepër ka arritur të fitojë vetëm një medalje olimpike, ndërkohë që në kampionatin saudit, me sa duket shkoi për të marrë një pension të majm. Por megjithatë, karriera e tij do të vazhdojë atje ku filloi. Dhe se ku e ka filluar dhe ku do ta mbarojë Neymar karrierën, na e tregon kronika e përgatitur nga Enrico Gabaj. Më herët e kishte konfirmuar se do ta mbyllte karrierën tek Santos, aty ku nisi gjithçka, duket se Neymar e ka marrë vendimin para kohe. 32 vjeçari u ka bërë të ditur drejtuesve të Al Hilal se do të largohet në 2025 dhe destinacioni i tij është vendlindja Brazili, aty ku nisi karrierën e cila fatkeqësisht u karakterizua nga dëmtimet, por periudha tek Santos ishte ndër më të ndriturat për të. Sipas asaj që mediat braziliane raportojnë, Neymar ka arritur akordin me Santos, ku ka diskutuar me presidentin e skuadrës. Lojtari në fjalë ka pranuar kushtet dhe pret përfundimin e kontratës në Arabinë Saudite. Pak javë më parë Neymar u kthye nga dëmtimi, por pësoi një tjetër lëndim në fushë teksa aktivizohej me Al Hilal. Problemet e shpeshta shëndetësore të tij bën që në një vit me ekipin saudit të luajë vetëm 3 përballje, i afruar me shumë buj si një ndër lojtarët më me cilësi në kontinentin e vjetër, por fati nuk qe me të. E në situatë të tillë, i vetmi që mund t'ia rikthej këtë faktor kyç është vendlindja. Fundjava që kemi lënë pas mbylli një sezon të turbullt, mund të themi, në Moto Grand Prix. Jo për mënyrën se si u zhvillua sezoni, por për faktin që gara e Valencias nuk u zhvillua për ato probleme që ndodhin për shkak të përmbytjeve. Dhe Dorna, në ndrejtimin e Espeletas, mori kohë dhe vendosi që sezoni të mbyllej në Spanjë, por këtë herë në Barcelonë. Dhe pikërisht në këtë fundjavë që ne kemi lënë pas, është ulur si pari dhe për të parë në herë në erën moderne në botërorin e Moto Grand Prix, kemi një kampion që vjen nga një skuadër kliente. Çfarë është një skuadër kliente? Një skuadër e cila nuk ka motorin e saj, por që firmos një kontratë me një prodhues tjetër për të përdorur motorin e tij. Dhe këtë gjë e ka bërë Martin Ator, kështu quhet Jorge Martin. Në motorin Ducati klient, ja ka dalë të fitoj një kompeticion për të parën herë në karrierën e ti. Mirë po, në grafikat në vazhdim, në do të shojmë edhe të tjera rezultate, të tjera rekorde në këtë sezon në botërorin e Moto Grand Prix. Kështu David Alonso është bërë piloti i cili ka arritur numrin më të madh të fitoreve në të gjitha cilindratat e Moto Grand Prix brenda një sezoni. 14 fitore, të mendosh që këtë nuk e ka bërë as Giacomo Agostini, apo Valentino Rossi, nuk e ka bërë as Mick Doohan, apo Sete Gibernau, Casey Stoner apo dhe të tjerë pilot mjaft të famshëm të njohur në historinë e botërorit të Moto Grand Prix, por e bëri David Alonso në këtë sezon duke fituar 14 gara. Ndërkohë, debutuesi në Moto 2 u shpall Diogo Moreira, ndërsa në Moto 3 piloti i ri më i mirë është shpallur Angel Piqueras. Do të kalojmë tek grafika e radhës për të parë atë çka ka bërë në sezonin e tij Jorge Martin, piloti i cili u shpall kampion bote, duke fituar edhe një duel shumë të rëndësishëm me Peko Bagnaian. Do të kalojmë pikërisht në grafikën e radhës për ta parë se çfarë bëri Jorge Martin. Arriti të fitonte 3 gara. Fitoi 7 evente sprint. 16 herë u ngjit në podium dhe në podiumet e sprintit. 7 herë u nis nga pole position. Vendosi 2 herë xhiron më të shpejt në garë dhe 4 herë vendosi xhiron më të shpejt në sprint. Dhe siç e përmendëm, u bë piloti i parë që shpallet kampion nga një skuadër kliente. Do të shojmë rezultatet e fundjavës. Kush ishte piloti që arriti ta dominoi fundjavën, sepse vërtet Jorge Martin e fitoi botrorin duke administruar distancën e krijuar deri në garën e fundit, por një tjetër pilot e dominoi fundjavën. Francesco Bagnaia vendosi pole position me kohën 1 minut 38 sekonda 641 mitat. Arriti të fitonte garën sprint dhe fitoi edhe garën e madhe në çmimin e madh të Barcelonës, gara e fundit e këtij sezoni në botrorin e Moto Grand Prix. Dhe do të shojmë klasifikimin përfundimtar të këtij sezoni në Moto Grand Prix. Një klasifikim i cili u dominua dhe u kryesua deri në fund nga Jorge Martin me 508 pikë, i ndjekur nga Francesco Bagnaia me 498 pikë. Vetëm 10 pikë
kanë ndarë dy vendet e para në këtë klasifikim. Në vendin e tretë Marc Marquez, një ndër pilotët më të mëdhenj në historinë e botërorit të Moto Grand Prix me 392 pikë, 116 më pak se vendi i parë, por ka lënë pas dëmtime të shumta. Në vendin e katërt Enea Bastianini me 386 pikë, vetëm në garën e fundit e ka humbur vendin e tretë, vendin e fundit në podium Enea Bastianini. Në vendin e pestë Brad Binder me 217 pikë, Pedro Acosta në vendin e gjashtë me 215 pikë, Maverick Vinales me 190 pikë, në vendin e tetë Alex Marquez me 173 pikë, po ajsa Franco Morbidelli dhe Fabio Di Gianantonio e mbylli në vendin e 10 me 165 pikë. Kemi ardhur në fund edhe për sot, por përpara se sa të largohemi, duam të propozojmë edhe një herë momentet më të mira të këtij sezoni mjaft të gjatë në botërorin Moto Grand Prix, ndërkohë bashkë do të takohemi sërish nesër në orën 23. Deri atëherë, mirupafshim.